Bija ime, tash e sa net të kam folë për jetën e profetit Muhamed. Ti kur të rritesh, do të lexosh nëpër libra për jetën e tij. Do të lexosh edhe për profetët tjerë. Edhe do ta kuptosh se shumica e profetëve, shumica e udhëheqësve të shteteve, janë munduar që t'ju sjellin përparim popujve të tyre. Nga ky mundim nuk përjashtohen as profetët. Mirëpo e marrim shembull Hazreti Isën, birin e Mejremës që të kam folë për te. Për gjallë tij, ai nuk e pa popullin e tij duke i ndjekur mësimet e tij. Mirëpo, pejgamberi Muhamedi a.s. Për gjallë tij, ai e pa se populli i tij e pranoi islamin dhe pranoi përveç islamit u mundua që ta përparojë vendin e tij. Kjo pra, kjo është një përpjekje, një përpjekje e madhe e profetit që ka bërë me popullin e tij dhe populli i tij ishte i kënaqur me me këto të arritura. Unë të kam folë për rininë, për fëmijërinë e profetit. Të kam folë kur profeti ishte i ri dhe shkonte në Qabe. Si i ri e vizitonte Qaben, i shihte figurat, idhujt, se populli ishte idhujtar. Kryente tavaf aty dhe kthehej i dëshpëruar në shtëpinë e tij. Po në një rast në moshën 35 vjeçare, u fol se Qabja nga një furtunë e madhe ishte rrënuar. Ishin rrënuar muret se edhe muaj më parë, Qabja ishte djegur. Kështu që kryefistarët e fiseve u mblodhën dhe qëllimi i tyre ishte që ta rindërtonin edhe një herë. U bashkun pra fistarët, kryefistarët dhe biseduan që të merren me meremetimin. Dhe një kurejshit i vjetër, plak, ju tha se ndoshta Allahu nuk zemrohet me ndërtimtarët. Kështu që ne po e fillojmë rindërtimin edhe një herë të Qabës. Mirëpo vllazën tha duhet të kemi kujdes, se mjetet që të përdorim për ndërtimin ndërtimin e e Qabës përsëri duhen të jenë mjete të pastërta, mjete që nuk janë përdorë nga fitimi i kamatave, i fajdeve, i rrugëve që nuk i njeh, nuk i njeh islami, por duhet të jenë mjete hallall. Sepse ata, do të thotë, e ndanë me kutin atëherë, se cilën pjesë të murit ta ndërtonte ky fis dhe cili pjesën tjetër. Kuti atëherë ishte një metër pak ma madhe se një metër, Dhe ata zgjodhën një, një ndërtues romak me emrin Baku. Ai do të thotë, merrej me ndërtimin, mirëpo me parë këta që të fillonte ndërtimi, duhej të rrënohej i tërë muri i vjetër. Edhe dolën, dolën te, te themelet, te themelet e Qabës, ku i kishte vënë themelet. profeti Ibrahim se njerëzit shekull pas shekull, shekulli e dinin se profeti Ibrahim me Ismailin e kishin ndërtuar Qabën. Dhe ja nisën, ja nisën, punuan me ditë të tana, me muj, në muj të tana dhe erdhi në atë, në ato punë, do të thotë, ka bërë edhe, edhe ungji i Muhamedit, e Abasi, e, ka punua dhe vetë, pra edhe pleqtë me krah, me krah kanë bajt gurë, kanë bajt gurë dhe ja kanë, ja kanë ofruar e kryemjeshtrit. Dhe kanë maru thuja shumicën e mureve mirë, po ka ardhë koha, ka ardhë koha për me vendos gurin e zi. Siç e din, Bija ime, mund të mos kem fol, guri i zi ka zbritur nga xheneti. Ai gur ka qenë i bardhë, po nga mëkatet e njerëzve është bërë i zi. Edhe tash një fis kishte dëshirë që gurin e zi ta vente vetë. Fisi tjetër tha, jo, unë nuk lejoj, unë du me vu dhe shkoi dhe 3-4 ditë dhe gati, gati u kacafytën me njëri tjetrin. Jo unë do ta vej, jo unë, jo unë. Edhe me plaku, kur i shit, tha shikoni vllazër, unë si më plaku, Nuk do ta vendos vetë, por do t'ja lëm, do t'ja lëm të na zgjidh këtë problem një njeri që sot hyn xhami për me ba namaz. Edhe këta u tërhoqën pas një kohe, erdhi Muhameti dhe e vuri këmbën e parë për me hi në xhami, ata e ndalën edhe duartrokitën gjithë. Ho, thanë, po ky është i drejti, ky është besimtari, ky është e Muhameti. Dhe ja treguan ngjarjen, Muhameti tha, shikoni vllazën, po e marrim një, një valencë, e shtrinë valencën për tokë aty dhe e vendosën gurin e zi. Tha të gjitha fiset që jemi këtu duke ndërtuar murin, të gjitha ta marrim nga një cep edhe bashkarisht do ta, do ta dërgojmë aty te vendi edhe do ta vendosim e gurin e zi. Aty do të thotë Allahu ka desht që Muhameti alejhi selam edhe pse atëherë nuk ka qenë profet, ka qenë rreth 35 vjet, nuk i ka ardhë atëherë shpallja, po Zoti ka dasht që ai pra me durt e tij ta vej gurin e zi te te Qabës dhe kështu, kështu është zgjedh, zgjedh e, e kjo, ky konflikt. Muhameti pastaj me çlirimin e Mekës, me ajete tjera që kanë ardhë e njëri pas tjetrit, do të thotë, ai Ka dëgjuar në Medinë në vitin e dytë të Hixhrit se përpara janë të kam thonë që janë falë ka Mesxhid Aksa. Mirëpo, tash i ka ardhë shpallja se duhet, duhet të kthehen edhe të falen namazin, domethonë në, në drejtimin e Mekës, në drejtimin e Qabës. Dhe tash i erdhë koha, Kur ky ishte profet, profet t'i heq të gjithë, të gjitha ato statuja, të gjithë ato idhuj që ishin dhe ta pastroj Qabën një herë për gjithmonë. Pastaj ju tha, e, ju tha muslimanëve se tash e tutje nuk ka me pas gjakderdhje, nuk ka me pas vrasje, Ato vrasje që janë bërë dhe janë lëvduar njerëzit që kanë bërë plaçkitje të mëdha, vrasje të mëdha, ato do të zhduken një herë e përgjithmonë. Ky është urdhër i Allahut. Pra lufta do të përdoret vetëm për të mbrojtur lirinë. Dhe kështu bija ime, duke vënë rregull te Islami, ai i porositi njerëzit e pasur, i porositur që t'i duan të varfërit, sepse përreth, përreth islamit kishte shtete feudale që feudalët e pasuroshin dhe sa klasa varfër gjithnjë varfroshin. Mirë varfroshin, mirëpo. Muhamedi pra kishte kujdes dhe ju tha, ne e duam t'i duam të varfërit, po edhe t'i ngritim, t'i ndihmojmë që edhe ata të bëhen të pasur. Dhe kështu bija ime, ai urdhëroi që 2% e gjysë të pasurit të dajnë nga mjetet dhe t'i bashkojnë ato mjete që t'i ndihmojnë të varfrit. Mirëpo këto mjete, tha nuk duhet të përdoren vetëm për të varfrit musliman, por të gjitha feve, gjitha feve ne, ne na duhet të, të, të ndihmojmë. Dhe kujdesi ma i madh, kujdesi ma i madh i Muhamedit, alejhi selam, ishte gruja, ishte bashkëshortja, ishte, ishte e vajza, dhe tha se shikoni, njeriu më i mirë është ai që e don gruan e tij, muslimani i mirë është ai që e don gruan e tij, e tha se fëmija e din edhe ti, se fëmija për ta fituar xhenetin është nën kë, nën këmbët e, e nënës. Apo? Po, baba. Kështu pra, nënave, bashkëshorteve, edhe bijave, e ju dha hise që edhe ato të jenë pronare, edhe mos të gëzojnë drejtat vetëm burrat, po edhe gratë, se në shumë shtete, madje madje edhe sot, në shtetet moderne, e, trajtimi i gruas sikurse në kohën islame nuk është. Pastaj, pejgamberi kishte kujdes edhe për jetimët. Pasuria e jetimëve shpenzohej kot na si koti. Ai urdhnoi se pasuria e jetimëve nuk duhet të shpenzohet kot, por duhet t'u ndihmojmë edhe ndër të tjera pejgamberi tha. Ata që kujdesen për jetimin, si edhe unë, do të jemi si këta dy gishtat dorës dhe së bashku, së bashku do të do të him në, në xhenet. Kjo pra, dhe shumë reforma të tjera, për shembull alkoholi. Alkoholi në Mekë para islamit pihej 3-4 herë në ditë, vera e pihej në vend t'ujt, dhe ai përfundimisht erdhi ajeti që duhet, duhet të ndalohet bixhozi dhe alkoholi. Dhe ai me një urdhër, e, një urdhër të shenjtë, urdhëroi, urdhëroi pra që të ndalohet e, alkoholi dhe muslimanët nuk e kanë përdorë edhe në atë kohë, po nuk e përdorin as sot. Shumë shtete të botës janë munduar, janë munduar që ta ndalin alkoholin, po nuk kanë arritur nëpër shekuj. Mirëpo 14 shekuj më parë, pejgamberi pra me urdhër të Allahut, me urdhrin e shenjtë të Allahut, pra e ndaloi, e ndaloi e, alkoholin. Ndër tjera flitet se e kanë pyet shpesh herë e njerëzit, autorë të ndryshëm e kanë pyet bashkëshorten e pejgamberit edhe i kanë thënë Ajshës, a mund na tregosh cili ishte Morali i pejgamberit. Morali i pejgamberit është përgjegj ajo, është Kurani. Ai në fillim do të thotë i ka marrë urdhrat prej Perëndisë dhe është njeriu i parë që i ka shti në jetë ata urdhra, prandaj dhe ju ka drejtuar muslimanëve që t'i kryjnë të gjitha, të gjitha kushtet e islamit. Domethënë, ky ka qenë porosia e tij, dhe në kohën para islamit, arabët, beduinët, ka qenë njerëz të paditur, mirëpo ai ju tha njerëzve, se shpallja e parë, shpallja e parë nga Perëndia, e më ka ardhë, e ikre. Ikre që do të thotë mëso. Edhe unë jam përgjegj, çka do të thotë kjo? Se nuk di të lexoj. Ka ardhë shpallja mëso në emrin e Zotit tënd. Kështu që muslimanët në kohën e pejgamberit duke lexuar, duke mësuar dhe është thënë se Madje madje i ka porosit që mund të shkoni edhe në Kinë, se atëherë Kina për Arabinë ka qenë shumë larg. Edhe në Kinë, domethonë, nëse jeni të etur për dije, duhet të shkoni edhe në Kinë për të fituar, për të fituar diturinë. Dhe shkencëtarët muslimanë në atë kohë, do të thotë, shkencat e, e ndryshme janë zhvilluar pikërisht duke ju falënderuar mësimeve kuranore. Edhe në atë kohë, muslimanët ishin zotri. Mirëpo sot, duke harruar, duke harruar mësimet, muslimanët disa prej tyre janë bërë shërbëtorë të shteteve tjera. E kështu, bija ime, këto ishin reformat, porositë e pejgamberit, i cili kryesisht, kryesisht besimi i tij ishte në një Zot dhe Kurani, hadithet janë, domethonë, Dy libra të rëndësishme, se ka shumë libra, shumë hadithe, po dy, dy libra të cilat edhe në kohën e islamit, po edhe në kohën tonë, njeriut ia hapin diturinë, ia çelin zemrën për të besuar një Allah. Kështu që kjo është porosia dhe reformat më të mëdha që pejgamberi i ka parë me sytë e tij në popullin e tij, në vendin e tij. Dhe ne duke i falënderuar atyre mësimeve, do të thotë kemi kemi arritur dhe do të arrijmë do të arrijmë përparim edhe më të madh. Pra, bija ime, këtu po e përfundojmë edhe këtë tregim për pejgamberin tonë, profetin Muhammedin a.s. E tash, bija ime, Po ngritemi, e të shkojmë, të pushojmë. Merre fenerin, bija ime, dhe pritëm. Hajde, bija ime.